Kuar ndjes në fakt do të shkoj tek deputeti Lalt Gjon. Lalt, të përshëndes edhe një herë ndjes se të kam lënë presësh disa minuta dhe sigurisht nuk është e përshtatshme aq për tepër që jemi prekur nga Covid. Ne prej 3 ditësh kemi mësuar lajmin. Si je me shëndet? Besoj që jam stabil, temperatura ka rënë, edhe ndjehem okay krahasuar me shumë kolega apo njerëz tjerë që kanë qenë të infektuar nga eksperiencat e tyre. Besoj që duhet jem diku nga mesi i fazës ku duhet ta kaloj virusin. Ndjej që virusi do të atakoj përsëri, është ajo pjesa e mesit me sa kemi lexuar. Pas ditës së 6-të mos gaboj, jo? Këtë të kanë thënë mjekët. Unë besoj që duhet jem diku nga dita e 6 ose e 7, sepse është e vështirë për t'u treguar, se ditët e para duhet kem qenë asimptomatik, me sa më kanë shpjeguar mjekët. Por jam okay. Po kaloj një formë të letë, besoj të virusit, jam duhet jem me fat, i bekuar ndoshta nga Zoti, fal imunitetit që po bën punën e vet. Por mos flasim shumë herët sepse duhet të kaloj gjithë cikli 14 ditor i karantinës për të bërë testin tjetër për të rezultuar negativ, kështu që un kam vendosur që t'i qëndroj deri në fund, i qet, edhe t'i shërbej boostit i imunitetit tim për ta mundur këtë virus. Po mundohem mos të marr asnjë ilaç antibiotiku, por vetëm produkte natyrale për të forcuar imunitetin. Ajo që unë dua të them dhe përfitoj nga rasti është se para t'ju përgëzoj juve për nismën tuaj dhe për maskat që ju po i reklamoni dhe po i sensibilizoni qytetarët për t'i mbajtur, por ajo që është e rëndësishme është që qytetarët duhet jenë shumë herë më të përgjegjshëm gjatë këtyre ditëve në vazhdim, sepse ka një përhapje të frikshme gjatë dy javëve të kaluara dhe kam vënë re që edhe pse mund të vendoset maska, fakti që qytetarët prekin sipërfaqe, prekin njëri tjetrin, vendosin duart në sy apo në qoftë edhe në maskë, në hundë apo në vesh, e transmetojnë virusin. Ka shumë njerëz asimptomatik gjatë këtyre ditëve, me sa kam kuptuar, për shkak se virulenca e virusit ka rënë. Pra, sipas mjekëve, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Barcelonë, edhe në Itali, virulenca ka rënë. Por për hap shmëria nuk ka rënë. Do të thotë që njerëzit përsëri mund të infektohen. Dhe bilest, unë mendoj që për shkak se virulenca ka rënë, shumë njerëz janë asimptomatik dhe për këtë arsye po përhapet më shpejt dhe për këtë arsye unë mendoj që do shohim një shifër rekord numrash gjatë dy javëve në vazhdim, sidomos në Tiranë. Që bëj thirrje të gjithë qytetarëve, qoftë gritja më e vogël e fytit, temperatura 37.1, një gjendje debolese, gripale, rrufe, zënje hundësh, humbje nuhatjes, mos e neglizhoni. Me njëherë duhet izoloheni, të bëni tamponin, ose të kërkoni të bëni tamponin. Nëse nuk e bëni do tamponin, se me sa kuptoj ka shumë kërkesa, urgent izolim, prisni deri sa të kaloj kjo gjendje, sepse mund të jetë Covid. E kuptojmë, ndërkohë është dita e dytë që ne po transmetojmë në fakt me maska, në përpjekje për dhënë një mesazh i cili urojmë që të ndiqet e të dëgjohet nga qytetarët. Për këtë arsye, sigurisht që stafi, se dua ta sqaroj këtë pjesë, kam me merak, stafi gjatë gjithë kohës është me maska që kur ne patëm rastin e parë. Ndërkohë në transmetim, kjo është një eksperiencë e re, pak e vështirë, por që besoj se vlen jashtëzakonisht shumë. Ralf, dhe një pyetje tjetër, si e konstatove që ishe prekur me COVID dhe ke dyshime për mënyrën se si mund të jesh prekur nga virusi? Unë besoj që me fjalë është e vështirë që ta lokalizoj infektimin. Besoj që duhet jem infektuar diku nga fillimi i javës së kaluar, me shumë gjasa në zyrat e parlamentit. Me shumë gjasa, por nuk e them dot me siguri, sepse unë kam qenë në kontakt me shumë njerëz. Kam qenë shumë i kujdesshëm, e kam vendosur maskë në çdo ambient publik, kam dezinfektuar dhe lart duart pa pushim, biles më tepër se ç'duhet ndoshta, por me sa duket nuk i shpëtova dot. Ajo që më bëri mua të dyshoj, ka qenë dita e diel, në fakt kisha një dy ditë që kisha një lloj gricje fyti dhe pak shenja rrufe, po mendova që ishte tip alergjie, se nuk kisha asnjë shenjë tjetër. Të dielën ndjeva pak temperaturë të lehtë 37.2 dhe më ndjeva një luhatje të nuhatjes. Pra,
isha me diku 20% të kapacitetit nuhatjes. E kuptoj. Kjo mua më bëri të dyshoj dhe në fakt kërkova të bëj tamponin, më tepër si një siguri për ta pasur përgjigjen negative për të qenë prezent në seancë. Se besoje, po. Po, nuk sinqerisht nuk e prisja fare që të dilja pozitiv të hënën. Dhe prisja që të vinte përgjigja negative dhe të hënën kisha bërë plan që të isha në seancë, siç edhe sot të isha në seancë për të votuar ndryshimet kushtetuese për hapjen e listave, të cilën e kam pas kaos që prej vitit kaluar, por fatkeqësisht nuk e donte fati dhe rezultova pozitiv, kështu që jam i detyruar të rri 14 ditë brenda deri në konfirmimin negativ të testit të dytë ose të tretë. Unë nuk dua të marr shumë kohë, por nuk mund të lë pa e përmendur edhe reagimin në rrjetet sociale. Dhe ta mundson dhe shëndeti i mirë. Ne kemi patur në fakt edhe me flesh, nuk di se na ke ndjekur, por ke një reagim, mund të ma sjellësh në vëmendje? Edhe një që e tha që e ke patur kaos, po. Unë në fakt doja të votoja sot, por me sa kuptova rregulloria e kishte të pamundur që ta lejonte një votim në distancë, dhe vota ime morale patjetër që është pro. Dhe pro ndryshimeve kushtetuese, sepse ky është një hap i parë pozitiv përpara që i krijon kushtet e nevojshme për të hapur lista zgjedhore. Nuk është se sot është bërë ndonjë mrekulli, pra sot është çbër ajo masakra e 2008-s, duke u hequr mbyllja e listave nga kushtetuta. Nuk është se është bërë një ndryshim drastik dhe madhor i kushtetutës. Por, ajo që ka ndodhur sot është që i hapet rrug ndryshimeve në kodin zgjedhor nga shtatori e tutje për të kodifikuar hapjen e listave, cila unë mendoj që duhet jetë në 100%, pse jo? Sepse qytetarët duhet vendosin se kush do tjetë në parlamentin e ardhshëm, jo më ata vemja apo lapanjos, si që tregua nga disa deputet sot, që dëshirojnë të vinë përmes listave të mbyllura dhe te klifit apo qefit apo humorit të kryetarve dhe baraktarve të radhës. Kështu që mendoj që është një hap shumë i mirë pozitiv dhe dua të falenderoj dhe të shpreh mirënjohjen dhe t'i uroj të gjithë ata kolegë deputet që votuan pro dhe turp për gjithë ata që votuan kundër. De facto ti e vota 107 nga 94 që duhen, po de jure 107 për 106 për shkak të shëndetit tani. Nëse mund të më quhet vota ime, nëse mund të më quhet vota ime morale, un jam 107 sot. Sigurisht. Ralf, un të falenderoj shumë, uroj që ti jesh mirë, jo vetëm por dhe familjarët e tu dhe ti jemi sërish në komunikim po aq aktiv sa që qenë gjatë kësaj kohe, në fakt në parlament, jo se parlamenti për pushimet, po të paktën media. Do jem pa tjetër, jemi kocke fort, kështu që beteja vazhdon dhe rikthehemi në shtator me fuqit plota për të vazhduar betejën për ndryshimin e sistemit. Faleminderit edhe ju Aida dhe ju përgëzoj edhe njëherë për nismën e raport të vës. Faleminderit. Faleminderit Ralf, uroj ti e shmirë të kalosh sa më shpejt, të na njoftosh nëpërmjet rrjeteve sociale që edhe ato testet e tjera sipas protokollit kanë dalë negativ. Kështu do të jetë, s'ka diskutim. Megjithatë, ne ta urojmë me zemër.